Opozita parlamentare kërkes urgjente mazhorancës të jetë natyrale në çdo qark. Ditën e sotme Komisioni Ligjeve dhe Këshilli Legjislacionit votuan nen për nen duke miratuar me konsensus pas një vot kundër ndryshimit kushtetues. Opozita parlamentare ka kërkuar garanci për pragun zgjedhor për sistemin proporcional rajonal. I pari ka qenë Murizi që ka kërkuar garanci nga mazhoranca që për pragun kombëtar duhet jetë natyral në çdo qark që mos ikin mandatet. Të merret garanci për sistemin proporcional rajonal, pragu të jetë kombëtar. Ne kemi prag kombëtar, por s'kemi rezervuar për çdo qark, çdo subjekt. Prag kombëtar në sistemin proporcional është nul. Mazhoranca të garantoi që prag kombëtar do të jetë pragu natyral i çdo qarku. Pra mandati nuk duhet të humb për çdo artificie, tha Murizi. Por ka qenë Abnor Shameti i cili ka pranuar këtë propozim dhe ka dhënë garanci në emër të mazhorancës që do të jetë prag natyral për çdo qark që e kanë përcaktuar fikse. Çdo shtetas që ka mbushur 18 vjeç ka të drejtë të zgjedh dhe të zgjidhet. Me këtë sistem që po adoptojmë, argumentojmë që sistemi do të jetë proporcional rajonal. Kjo do të thotë të drejtën për të zgjedhur do e ketë sipas pragut natyral që e kanë përcaktuar. Fikse dhe është gjëja më e rëndësishme që të përcaktohet ky element i pragut kombëtar. Kjo është mënyra më e mirë për të identifikuar këtë prag. Mendoj që kjo është qasje vetme dhe ky element në mbështetje të nenit 45.1 të kushtetutës të përcaktohet në kodin zgjedhor, duke përcaktuar dhe pragun natyral qoftë të një individi. Tha Shameti. Edhe Rutina Ajdari ka qenë dakord për këtë garanci duke theksuar se garanton një hapje të listave 100% dhe më pas janë partit që vendosin brenda vetes se do të hapen gradualisht. Ky formulim, siç është shkruar, jep garanci që listat mund të jenë 100% të hapura, dhe kjo është çfarë duam të garantojmë. Më pas partit vendosin brenda vetes se sa të hapura do të jetë lista e tyre, tha Hajdari.